Presidenti i Kosovës, Vjosa Osmani, u ka bërë thirrje të gjithë qytetarëve që jetojnë jashtë vendit, sidomos atyre që planifikojnë të udhtojnë për festat e fundvitit, që të shmangin kalimin nëpër territorin e Serbisë. Në një njoftim në Facebook të martën, Osmani theksoi se dje e kishte pritur në takimish policin Arbënar Spahiu, i cili u lirua nga burgu në Serbi javën e kaluar, dhe nga aty bëri apel për të shmangur kalimin nëpër Serbi. Sipas Osmanit, institucionet e strukturat në Serbi vazhdojnë të jenë të njëjta në mendësi me regjimin e kaluar serb, duke parashitur rrezik për qytetarët kosovar. Spahiu ishte arrestuar në qershor të këtij viti nga Serbia në lyshimet për vrasje të rënë në Banjsk të Zveçanit. Gjatë ditës së sotme, nënkryetar i organizatës së veteranëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Gazmend Sylla, konfirmoi se Serbia ka arrestuar një shpestar të UÇK-s. Sipas tij, Avni Qenai nga fshati Romai i Prizrenit që u arrestua sot ishte pjesë e brigadës 138 Agim Ramadani në Koshar. Kryetari i Prishtinës, Përparim Rama, ka thënë se nuk është antar i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Ai ka thënë se LDK e ka ftuar si profesionist nga jashtë. Unë nuk jam antar i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Unë jam me LDK-n nga fillimi. LDK ka punu jashtë partisë, më ka ftu si profesionist, ka thënë Rama, mirë po ka thënë se e mbështet këtë parti. Jam bashkë me ta, do t'ju ndihmoj edhe në nivelin qendror për të mirën e kryeqytetit. Jam kundër blokadave, deklaroi Rama ndër të tjera. Veprimtari Halil Geci ka reaguar pas ftesës së LDK-s ndaj Mismës, që t'ju bashkëngjitet listës së tyre, e kritikoi ashpër LDK-n për këtë veprim duke e quajtur bashkëpunimin me Fatmir Zuzarin bombë të kudisur kundër rrugovistëve dhe akuzon partitë të caktuara për tradhti dhe mbrojtje të kriminalëve politik. Në vijim, postimi i tij plot në Facebook, bashkimi i LDK-s me Fatmir Zuzarin, bomba e kudisur kundër rrugovistëve dhe shndërrimi i LDK-s në rrugë të re. Bashkimi i LDK-s me këtë Fatmir Zuzarin është bombë e kudisur kundër rrugovistëve. A nuk është ky bojleri që LDK-ja e Malishevës ka vuajtur prej tij si prej ubicave të Arkanit? A nuk është ky bojleri i Malishevës për të cilin LDK-ja e Malishevës akuzonte se kishte urdhëruar të marrë një rrugovist nga xhamia dhe kishte pushkatuar në një mal jo larg shtëpisë së tij? A nuk është ky ai bojleri për të cilin flitet dhe akuzohet se ka marrë kinse për një bisedë informative një person nga shtëpia dhe e ka kthyer pas 3 ditësh? A nuk është ky Arkani Malishevës për të cilin